cuando ellos... Hágalo. Come rip ship. Is it?
10 milë e kështë në përpizinë. Qështë? Qështë? Ty jo ty të makina ke. U do shtu dule nga shkolla. Kush? Qa shkolla? Do të du këtu. A nëse, unë e do lajmëroj polici. Lajmëroj? Qa të? Wow, ta më Si agaluan? Sa të kush? Na, të? Sa? Do të fusë gjithë. Não é bola, não é bola.